Njërën të anim. Oke, hajde, kemi mësafiri se vdelë Sulejmani, si fotograf po e prezentoj, po kena në vojtë, njërën në kësa janë e kështu. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Po në të lutëm. Farinde. Atje për bolle kemi Hanën, Hana Blaksuri, kolegja, Jon e Dashur, bo, hi Sulejman ka pak kanë me këndë një pyqe, a diçka, po... Po më ndohën atë mëroj, në kështu. Jo, nuk ka shoj. Qysh ju kemi? Mirë. Falim pak ma herët me Hanën, se tha, e tashe këmë kuptu, tha që bashkadhetarë tonë, kur vinë në Kosovë, tha mas pari po ndalë që në deti, ta na po vishë në Kosovë. Po më do këtë dhe te pas ke kry detin, a? E pas ke shpio në nuk. A? E pas ke shpio në nuk. Jo, gjyra, po të regaj që këmë rëzit, a? Jo, këse herë këmë, me qenë se une e shkrujta dhe ma herët, pas ke shkrujta blertët, nëse nga po emra, se me emra... Po, blertët, po, blertët, ku shkrujta që... Unë këtë vetë, me që jam disa herë, do më në kam qenë Kosovë. Nuk ka tasë që jam atë. A, oke, oke. Një pjesë matë madhe të kohës jam të kalu këto. Pa këtu mundu më adaptu, më integru, që është që të duhet. A, është të janë me fillu me jetu në Kosovë? Një pjesë madhe, po. Unë shmuj më shkëpu të proces nga Zvicras. Përveç që jam edhe shtetas zviceran, kam një pjesë tjetës të aktiviteteve, që të atje, po jam edhe prindi dy djeve që jetojnë, jenë të lindën të rritën, jetojnë në Zvicër. Kam lidhë dhe jo. Jo një shku si i ri, apo në 18? Unë e mshu, po, 18 e mshu si 23 vjeqarë. 23 vjeqarë. Më dha një mundësi atëherë, me shku, kam shku në njërë tregën, do më nësë ka qenë në të formën. E se diskutu me Hanën, a ke shku me aeroplan? Me tren, me tren. A ta është Hanën se me tren për parës? Bile, kam shku, ka qenë i lidhe në të ko Gjilan Beograd. Mu më kanë shkru, më kanë telefonu, se atëherë s'ka pas këta... Nuk e kina pas mundësit e sot dhe të komunikimit. Po, më kanë telefonu, në të konë ora... Një mas dite, kam qenë studime, edhe më kam thonë që është një mundësi e punës që ki mundësi munisë. Kam shku në shpi, kam pregadit, në orët 8 më rames, kam marrë autobusën për Beograd, Beograd, Cyri, trenin. Të më thonë, ju keni shku për punë atje, ju kanë thirë me punu? Për punë kam shku, pa. Oke, që shka ndodhë kështë, farë punë e keni bu në atë ko? Unë, në atë ko, ka qenë mundësia e vetme për me shku, ase më atë, gastronomia, bujqësia, ndërtimtaria. Unë kam qenë ndërtimtari. A, ju keni qenë ndërtimtari. A keni pas nevoj me shku, a jo? Ashtë relative, jo. Por që e mëllon, kër jam shku atje, kam taku disa njëzë dhe më kanë tonë, pse ke orë, ti studesht me orë, ki kushtet mira. Më pas babën jashtë, në Gjermani, për viteve Saleta. Mirë po, kam qenë aji njeri që ka dhejës gjithmonë atë pavarësine vetë. Me 15 vjetë jam shpërgu në Gjilan, kam fillu shollë në mes me ata, kam jetu dhe më thonë vetëm. Kam qenë nga ata që ka deshtë qenë fillim me fitu bukën e kohës vetë. A, mështë me qenë pjesë dhe thonë pavarën, po. Edhe ka qenë një dëshirë më largu me shku një vend tjetër, me provu, jetën me provu. Shteti... Po flasim për vitin 1988. Shteti që kështu e kam imaginu, të tonë që më kështë përshtat, ma shumë të ka qenë Suedia. Suedia, po, oke. Unë përfëndova në Zvicër, më pëlqeju atë edhe në beta. E, a kështu me vizitu e në Zvicërën? A, ka Suedina? Jo, enda, jo. Ske qenë asë njëra? Jo, unë kam vizitu pjesën matë madhët Evropës, po vendet e verët. Kam qenë vetëm në Angli, në Lodër, kam qenë në Skotland, edhe tash në tëtor, me ndoj me uthu për Island. Se e që dyqme pak... E këto nuk i kam bo, ashtë edhe një arsye tjetër. Unë me Anglishtë nuk i kam punët, edhe ashtë mirë. Me Anglishtën? Po, gjuhë tjera, sigurisht të Zvicër... Po, plasë Italishtën edhe Gjermanishtën. Po, janë dy gjuhë të cilat të mundën, dy ku me dojnë. Gjatë rrugës. Të gjinde, njëri gjinde dhe, pa... Unë për të regaj e këmë pas... Unë kam qenë edhe New York, dhe më thonë, me atë anglishtën të eme, kam bjetu, dhe më thonë, s'kam humë, kam qenë në Londër, dhe atë me anglishtën tim, po nuk ashtë që... Dëshira ka qenë me botë autrimin
që përmenjohet vende, të më të thoshtë zakonisht në për vende, edhe kam që me eksploru vendet, me i po, me pas kontakte me njerës të tyjit, pak me... Me njohës. Ashtë pak ma ndryshe se sa kur shkon si turist, rrinë hotel, ose shkon deti, ose dikur nësë ki kontakt me... Kështë që leviz i vizitan vendet ku rrinë vetë qytetarë të ati vendet... A jo më përqenë shumë, bile preferaj e dhe thamë gjithmonë edhe shëqnist, nëse shkon një vend, për marrë shembol Venedikun. Po. Më shko me hangër të pjatë San Marco. Provoje më largu di rrugë ma ne. Si e pak se qka ka prapa. E qenë ushimin shumë a mirë, po thonë vendorë. Pritjen është fenomenale, se ata në qendrat, do më thonë, janë të edhe të mërzitun pak nga turistët. Ajo turmat që ata restorante shërbejnë shpet, edhe tjetëri. Kështu që largosh pak, kalon shumë mirë. E gjenat qëtësin atje, e gjenat realitetin. Këto i gjenë, për shumë, në Lisabon, Portugalista, shumë interesant, me ushqime, sidomos edhe me kontaktet me njerës, mu largu, për thëmë, dytri rrugë shprejimisht, mu largu prej qendrës. Ashtë që këtë diska tjetë. Edhe ata që janë, do më dhënë, gratë që janë merak me blej. Largo pak, gjenë... Mas blej bashkë në qendrë atje. Janë ato dyqanet, vendazve, të përdojnë që janë ndryshën nga këto që i shohë me gjithë konë që i kemi dhe këtu të ne në Zvicërë, që janë, të përdojnë, këto brendet të marke që i tojnë përdojnë. Dy profesione, unë mu i mi qëtë kështu se ajtë pasion është fotografia për ju, mirë po, dalë nga dalë, kur dalën fotografit e mira, ato vëtë shkojnë tu, bu ma profesionale, na munde me logarita si një profesion i dytë i juaj. Të mëtonë, unë nuk fitoj me fotografit. Atë që të jatë dalimi. Po, qëlimi është, se do mështë të fotografie jetë e segër, prej kur kam fillu vitet 2020, të mëtonë, atë ju kom përkushtu, kështu vërtet me pasion, moj me thonë të është fotografi profesionale. Ju këtu jeni me... Mirë po në ngëritemi... Këtu a jeni me bashkëshorten, apo? A është me ju, apo? Po, ajo është... Po. Bashkëshortja? Po. Ose deshta me ditë në pas informatat familjes. A ki pytë grunë kërë e hinë këtë në lugave tash? Se pak atje punë tash edhe një me nga me fotografuë me këse. A ki në diskutu këtë tim? Nuk preferoj që me volë për jetën private. Ashtë diqka... Po, ashtë diqka... Ja, dipse po më interesat. Po, dipse... Po, mirë me ditë që të mërë ku. Kjo e njefë shumë a mirë se onë këtë... A e po një bashkareshta? Edhe kjo. Edhe ohtimet edhe këtoa? Disave. Disave, oke. Po, mirë, se dy vjetë e diqka... Po, e njefë kjo ma shumë a mirë se onë edhe... Do më thonë shpend e botën e këtyne. Unë jam fotograf, po nuk jam njohës i mirë i kësaj. Më ndohëm tash. Atë ka shty në këtë rasë bashkëshortja në aspektin? Jo, jo, jo. Impresion me marrë me këtë. Po atë ka shty në atë aspektin që, okej, diçka e mirë, që muj me bo, me realizu. Kjo që ka ndodhë, për shumë më lashtë, unë kam fotografu duke uthtu në përbendin ndryshme, kam fotografu qytete, arkitekturën, njerës të këtu, po jo shumë se njerës nuk jam nga ata që i ofrom njerët edhe i theme... Një foto, po. Po, nuk fotografoj pa dijen e dikujtë. Të thonë, iki asaj që me fotografu diken, dhe nëse ashtë ftyrë shumë fotogeninke apo që i përshtatet, ose që kështë përqime, po, pa marë lene e ti nuk e paj. Do më thonë, me këta e marë ma pak, po arkitektur edhe sidomos kam vetë shumë bishë vëzisrës, veja svisrës, natyren. Ati ka qenë ajo liqenit, lumejt, natyren, bishë, po. E ato janë bishka që, po dhe të na, kur ka morë pushime, shumë këto liqenit, ju mundu me i bonë sa matë bukur liqenit e Badovësit, liqenit e Livoqit, që kemi afer Gjilanit. A kë shku për shumë në rrugohë? Jo, në Kosovë jam mende, jam i... Do të me eksploru, hala. Êshtë filimi? Kja filimi. Ka bukurit. Po, atë që kam bo, ma shumë ka qenë kjo mundësia që më ka dhonë, se të lidhë mas pare të atërgaj këtë si kam fillu me botën e jegër. Po. Në 2020 ditës, një grupë i fotografe, veç të mund që i kanë bo veç me vite që e bajnë këtë fotografi, shqiptarë, këshën organizu një othim për Kenya. Për Kenya? Po, edhe më ftojnë mu, të e di që u fotografoj, po ma shumë ka qenë ideja e tyne, ndoshta me plëcu numrin.
Me bo... E rastishme, që thonjë. E unë atë kam fillu me fotografu. Deri atë herë fotografu. U bashkan gjitë në atë grupë edhe prej ati momenti po, dhe se... Në atë moment se në Kenya në ofru një mësi, dhe thonë që se kënë do shtë të kërkon, me fotografu, se sasia, se bukuria, po, se mundësia... Po, si ka kalu masu të përshtypje në Kenya, një prej kopshve, te igra... Po, që, po në mëjnë me thonë, do thonë, leopardin e kemi pa në gja. Në gja? Po, leopard. E kena pas leopardin mundësin me... Me prejka. Me prejk, po. Po, sigurisht që se këna bo. Vishë një janë e kështë prejka? Bëse që dy janë s'ki zdo. Këtu kemi edhe foto, po. Që janë edhe në transport. Këto disa s'kenë këto, janë, kjo është për shemull e Hungaris. Kemi bo disa, mirë po fillimi ka qenë ajo. Ah, okej. Okay. Kjo është e Spanjës. Okej. Okay. Pas ka do më tonë bandë të ndryshme, këto e një po, kjo është Marseille, në Francë. Okej. Okay. Kjo është në Valencia të Spanjës. Hungari. Mrekulli, ja. Mrekulli. Edhe plus, më starojmë, për shembull, atë zogun ma herët në Levizje. Po, po. Se nuk është dhe sa qëndronë një vend, është dhe sa tjetër. Këta e kemi Shkodranë. A në Shkodër, a? Kjo është Shkodër, dhe liqenit okay. Shkodrës, po. E, sa për të lemë për shtypje, a ke qenë në Bregdetin Shqiptara, po me pushimit po, asha jo? Po, po. Edhe sa për të lemë për shtypje, se ko natyrë shumë të... Shumë, shumë të mirë. Unë kam bo, kam o thu, pak, po jo shumë. Do më mendoj të armen me shkëru ma shumë, si dhe masë dhe Kosovë, në Kosovë në njofë. Po, a do më këtu i veta me bashkërte? Bashkë. Bashkë, a? Pa tjetër të, ja? Pa tjetër. Kjo është e mira që nëse pajtoni të dy. Po, si do mos e me... Ta shumë në përdu më këtu të puna juaj, pjesa e... rekonstruksionit. Je ka këfil Zvicrën, a? Je ka këfil Zvicrën, nuk e bajmo. Kam përnu në fillim, 15 vitet e para, kam përnu në kanton Argao. Argao, në ashtë, kam qenë 25 km për qërit. Okay. Ashtë pak ma provinës, nuk ka qenë. Ati kam bo si shkollimin elementar për ndërtimtari, pasaj kam bo dhe shkollat në altë ndërtimit. Po, në 2003 kam vendosë me i hi pak rrezikut me provu të Syrien, do më është ajo... A, ka duve në Syrien? Po, është a mundësia me e madhe që tipet në profesion për me... me po dhe me sfidu vetën, në fillim ka qenë ndoshta ajo dëshira. Mm-hmm. Po, kur kam fillu aty, mu ka ofru mundësia, për shkak se kompania shumë e madhe, i banë gjitha punë, do më thonë, edhe tunele, a një për kompanive po. Më të mëllonë të Syrien, në Zvicër. Po. Edhe më mundësu, më dha raste me bënë këto renovime, do më thonë këto objekte, pështo. Mm-hmm. Edhe aty fillova. E kam pas fatin se nuk është gjithmonë pse ti do, nëse pse ti mundesh, ose pse i ki aftësit, po do të me pas pak fat që kompania ku jeti merë edhe objekte që janë një rasit ose një dveçanta, e na kishim fatin që në Cyri këna bënë disa gjona vërtet. E, të regona pak sa është e vështirë, se e kur i din me objekte që janë me qindra vjetë, dvjetra, atëherë, kur e merë përsi për me e rekonstruktu ose me renovu, është një përgjithësi shumë e madhe aty. Unë kam pas detyrën, ose kompania jonë, me ekzekutu. Na nuk e nga projektu, po vishë edhe ma fështira, ekzekutim. Po jo ma fështira se ti e merë përgjithësin, gjithë gjithë që prejkë me dorë. Po vënë, ajo. Po staj, mirë po bashkëpunimi, do më thonë, me partner tjerë, arkitekt, ingjenier, pronari, ose ai që është pundhonësi, bashkëpunimi me gjitha ata, do më thonë, në ta mundësën, edhe realizimin optimal. Po, e kjo është ajo në Zvicrë, ndoshta që funksionon mas mirë, do më thonë, si ora Zvicrës. Po, si ora Zvicrës. Edhe... Në vijë gjithë shka. Po, unë edhe nga natyra kam qenë gjithmonë kështu... Preciziteti është diçka... Për shembull, sot kur u nisa, e logarita me qenë këtu 15 minutë para kohë, e jo... Mas kohë. Disa gjona që këtu i shohë nga një herë, adem vinë kështu, po... Në Zvicërën e kam su kjo. Besoj që po. A dhe se kjo është, që po thosh, 15 minuta ma herët planifikam, vjen gjysore ma vonë. Besoj që po se unë e nisë në peja saj, do nënë që kanë shte rëndësishme. Mm-hmm. Njerëzit, vendi, do nënë vendi që kemi na,
ushqimi, ku dijon, po sidomos te njerëzit nisa nga ajo që rrethi social, njerëzit e mirë, miqtë e mirë, ata e vajnë venin. Po, tjerat mundohesh. Më adaptu, a? Më adaptu. Po çes ka të keq, ajo bën pak e bën libera special. Çfarë? At kujtohet sa ka qenë, cili objekt ka qenë më i vjetër që keni renovu? Është një hotel Grand Dolder. Është, çme thon, këtu që kemi në Prishtinë kodrën e diellit aty në kodra Cyriberg. Është pak e ngritën në mbi qytet. Aja është, ka qenë objekti i 1.000, sakt u hap 1.901. 1.800 e diçka, ka fundi 1.800, ka fillu më ndërtu edhe me 1.100. Ata kemi bërë për 2004-2008, ma më ka zhatë 4 vite renovimi. Se u bërë renovimi i objektit që ka qenë, në nëmbrojtje. Është interesant, unë kam, kër kam fillu me për mëte, kanë qenë, për shemë, dhoma e Michael Jackson, i thëshin. Në fillim kena mendu, unë kam mendu që i kanë qujtë dhoma të ashtu. Pasta e nga kanë tregu që kanë, ka qenë dhoma kër ka pas koncerte në Cyri ose në Zvicër, u vendosë atë. Na dhvo. Po, ka pasta dhe emra tjerë, së të njoftën, ajo rrujtë, plus që kanë shtu edhe dy pjesë, dy kra. Ble, atjen edhe si krah jenë qujtë, dhe më thonë, njona ka qenë golf, e tjetra ka qenë shpa, të më shpa jo edhe pjesa ku kanë po edhe shpa për pëtonë këto që ka pishina, ku dihune, po, të arktim. Spa. Po, edhe në onën tjetër ka qenë aja golf, për shak se ka qenë edhe kjo pushe e golf këtë afer. E të regom tash në një objekt të tilë? Ndërsa një objekt që janë shumë i rëndësishëm për mu, edhe shumë i veçantë ka qenë i ndërtu më 1915, ka qenë e vendosën, ose ata e ka ndërtu banka me vjetër e Cyrihet, privat bank, e 1700, mos të ka po 75 duket. Bank kërës... loj, po, aja ka qenë, e ka pas atë i qendrën, aja ka ndërtu 1915. Masa neja e banka ushit, në tjera banka, ka kalu në banka tjetër, bila dhe banka që e ka ndërtu në fund, nuk egziston në banka, ka kalu në tjetër, po si objekt. Kam bejt. Ajo, edhe e kanë renovu, po e veçanta e kreta saj ka qenë kjo ku i kanë trezort. Po, e ajo ka mbet 1-1 që ka qenë. Do të thonë si të kaluam. Para shumë qindra vjet. Ata kanë pa rast shumë të miqt me, ose shok, ose, që kanë pas dëshirë, kanë pas mundësi me vizitu, për mësë me, me po, po, ata me fotografu, për në, dhe ashtë mërme, na shumë herë thëshme veç James Bond filma, këmë po ashtë të diqka, ka qenë shumë e veçantë. E të rëgëm në objektet të tila, dhe më thonë që janë shumë vjeqare, edhe kur bëhet renovimi, tash a duhet më pështat 100%, a duhet materialet, se që është funksionan, se para 100 vjetëve kam përdojrë tjetër material, sot përdojrë tjetër material. Shumicën, për shemëll në ato pjesë që shijen, se ku që është fasata, ose pjesë e jashtë, nëse këto, mundësisht më rrujtë ato në formë që s'kanë egzistuse. Po, na e bajmë shumë edhe, ashtë edhe obligushme, për shemë zdo objekt që renovohet në Zvicër, do të me bo edhe pjesën statike dhe vanë kunder tërmetit. Që s'kanë pasë për para. Ajo është, ajo bëhet me teknologi të re, nuk mund me bëhet me teknologi të vjetër. Mirë po, vetëm pjesë që janë shihe në pësese, ata do të më rrujtë. Pjesët tjetër është me materialin ma modern që e gjithonë sotë. Do më thonë, konstruksioni punohet në të kohës? Po, të kohës. Kurse pjesa e jashtëme... E jashtëme dhe zdo mos edhe pjesa e mrenshme ku kanë dëshirë me rrujtë, ose ka një diska se shumëherë në gjatë renovimit duke hjek një pjesë, dëmtohet diska? Jo, del diska që ka qenë dështë para 50 vite, para 100 vite, e kanë fshej. Edhe del një pjesë e vjetër, nësa në loj apreske, në loj pikture, ata pastaj ashtë shumë e fështirë me, ata e bajnë specialistat që i bajnë këto
surkishat, s'kër këta... Po, do të thonë, që e rikthejnë pikturën, apo atë faqen e murit, si ka qenë para shumë vite. Aja bëhet në mënyrë gati se laboratorike, do të thonë mbyllet hermetikisht e punojnë, e bëjnë. Po, po janë specialistë ata që e bëjnë. E, ju keni punu në kompani Zvicrane, po? Po, po. Po, qështë është, unë së akon vrejt, ka dhe kompani shqiptare që bjën mjaftë serioze, në, po. Po. Qështë është momentalisht në Zvicër? Kjo pjesa e ndërtimit. Kompanitë shqiptare janë shumica që do të thonë bashkëpunojnë me kompanitë e dëshmuara apo të vjetra zvicrane. Në rrethin tonë më shumë që shërbejnë, për shembull, dikush ban këto pjesë e lymjes, dikush ban këtë, po nuk janë. Ka dhe kompani që i bajnë total, komplet, po ma shumë janë kompani që... A, si nën kontraktorë. Si nën kontraktorë. Si cili merë pasigur. Unë kam pas me shumicën që kena pas, që kemi bashkëpunu, kam pas nën kontraktorë. Edhe pse duhet ta fiksoj diçka që në Cyre shemëll tash, një pjesë e madhe e kompanive, i kanë, edhe nëse janë zvicrane, po, kanë ekspert ose menaxhues me shumicë shqiptare, do kanë punësum tyne, po që janë shqiptarë. Nuk janë shqiptarë, ma vetëm krahi punës që ka qenë për parë ajo puna fizike, po i kemi edhe në domthonë postet të thejse specialit. Në qatë rrasin asaj bankës të tregova, instaluës, do më thonë, shumë ekspert, kanë qenë edhe shqiptarë që këmë pasë, pas taj këna pasë më ledhët për bashkët, ose... Po, mos parojnë ma që ju një ndër specialistët dhe shqiptarë? Po, generata jonë ka qenë, do më shumë e fështirë, na jemi nga e generata që kemi shku në Zvicër, s'po t'ishtë më shprej, e ke pasë Zvicër në film, në televizor, dhe shë njerë, sot janë komunikimi, e këto janë shumë a ndryshe me shku një iri, sot jashtë, dhe janë të tatë. E këto pjesa me madhe janë gjerata, dhe mënë që janë të linduna, ose të rrituna në Zvicër shkollume, ata janë, kanë, dhe mënë atë botë këtë tjetër, ose e kapen shumë ma letë. Sa kënë kuptuane, shqiptarët kanë ndryshu imazhin shqiptarëve në Zvicër. Në konë është tre qita nivell edhe... Nuk janë ama ata shqiptarë që ka qenë e viteve, fundi viteve në dheta, këti kërë janë përdora dhe për marketing politik të shumë partive politike në Zvicër, se të mos për kjo të partitë të djathë, a sot shqiptarët janë qmumë, janë dëblersumë. Së mundër me imazhin dhe për punë të kësia. E kësha thone e një diska që është ka njerë polemizohet me ta, ka dhënë kontribut madhe dhe sporte. Këta djemë që përfasu në Zvicrën, dështë ka qenë për mu, është zilja me mirë që kanë mujtë me pose, një kontribut nështë a kurse në këshin mujtë me dhënë njërë ndryshë, tjetër, por nuk këshin lujtë për komptarën Zvicrane. Ashtë një kontribut shumë i madhe tyne, pikrisht të tritë Zvicranë, për imazhin e shqiptarëve. Kështu që një e mirë e cila ka ndodhur në Zvicër. I kthehemi fotografisë prapë. Po, me qenë se unë, ju thashë edhe Mohamed Dëshir flasë për fotografinë se sa për... Pa, nuk mundem, ato në përshka kemi kalus, mundem me i fshi që thonë nga njerën. Okej, po i kthehemi fotografisë edhe tregu që po filloni dal nga dal mund pozicionu në Kosovë, më ndej prej Kosovës dështëta me levizë dhe me ndje këtë botën e egrë. Më bërë një përshtybje shumë që dhe e këm pasë Suedin si vend që këm pasë që me jetu, e s'ke qenë asë një herë në Suedi. Shë që a kendo një vend që ka botën e egrë, që ke dëshirë me shku me vizitu, me erpa dhe me kry dhe fotografi shumë ta prej asaj botë që është brenda asaj. Po, shemëll në këto Azi, Amerika Jugore, Amerika Verore, që se... Po, Afrika është ajo më duket së kërkur të përmbush, shto plëtsisht. Po. Ne jemi me disa meq, fotograf, për sëri kështu në... Kontakte për me bo për sëri një u themë. Unë jam për nga ta që kam dëshirë me ndru. Dosta kështën jo Kenya, po kështën një vend tjetër, mirë po se kemi vendosë ende. Po ashtë dëshira me përsërit Afrikën përsërit. Përsta janë shtë Afrika e Jugët, dëmë të në vaja pjaponësi enorme. Në shtetet e bashkume, me ndoj të ardhme një vjetë dy, së mujme i planifiku kështu
Po, nuk është sakt, asë... Po, në tarën mendoj me bo një pushim më të qatë atje, për shkak se kam edhe motërën që jeton atje. Në Amerikë? Po, kështë që do thonë, kishë me qenë edhe... Dipun, ne u theme dipun, me i kry. Me i kry, a? Që s'dora me një njërë dy zëgja, që në është daja? Po, që edhe atje natyra, do mëndonë edhe ata kanë atje besë që ka mësi shumë, aja, të eksplorimit. Në fakt, unë e këm pasë në Alaska, në u theme 2020, në shtatë. Kërë që në Alaska? Pandemija në e ka prish, për të skandola, ja, se një prej... arkitekteve që kanë punu bashkë qëtë objekën e asaj banke, ka qenë Zvicran, po që kanë bo gjdo vit udhëtim të peshkimit, që dhe në të peshkin. A, në tunë nësë të shkanë, jo, nësë është kjo, nëri pashkë shumë ajve qanë. Ashtë taj egrë, e bajnë në Alaskë, do mënë në Vildnis, që dhe në Vildnis, në jashtë, në zonë kështu që nuk ka e banume, nuk ka kërqa. Dresa mi ju bashkan gjitë atyne, ata bajshen peshkimin, unë e bajshen e lërësha fotografin. Edhe pse atëherë unë s'kam qenë ende fotografi botës i egrë, po mendojshë atë ka arush, ka kjo, del plus natyra. Janë aty që... Po, sigurisht nuk ka qena jo, në shtator, me sa duket, s'ka qena ato temperaturat dimrit, do në thonë ngrica. Po, sigurisht, afër zerës, ose kështo di shka, po. Në Alask. E, tash, doj mund dollë të fotografit. Se fotografia, për me dollë kjo që është, e lyp një punë, e lyp një qëtësin vete, e lyp kohën, kështu që me në spjegu pak, qështë bëhet një fotografie e tjilë? Se nuk është kështë që rrënë të ndite në këto. Kështë sekunda është pytje edhe në vizë. Këto, kjo ka qenë për shemëllën kërë kam pasë kontakten e parë me një fotograf që ka bëhë këtë lajtë fotografisë, këna shku në Zvicër. A i ka bëhë këtë fotografie, unë kam dalë me ecë. Kërë në këthuj mas 3-4 ore që kam ecë, ka qenë dimër. Edhe kam gjetat të pritat e. Fasher, shkaba, mjekrosha, është një pej shvendve shumë veçantë në Zvicër e qenë edhe në vendet këtë Italinë veriore, Francë dhe Spanë. Edhe i thëmë mërë, tha jo, nuk ishte i vetëm, kështë edhe fotografë tje. Ta më këshin pritë 4 orë, 5, në fundë s'kishardë, ishin mërdhi. Unë e eca e bon atë ecjen i pashë natyren, malet, bjeshtë. Ta më ishte përmbushë për më thashtë, ja kja nuk ashtë për më. Me pritë një. Dhe sot e bajt njëtë në gjahë. Për shemë dhe kena përsëritë këte. Pikrisht që ty që të regova, e kena bërë si vjetë këtë dimën. Ashtë ajë durimi, dhe më ajo me pritat, po mësu është edhe me te. Të një ashtë ajo momentin me kapë. Me qenë i pregaditit që në momentin që ashtë fluturonëset e ke me fotografu. Nuk kanë që të mojë njësë se në fotografoj me objektiva lensa shumë të mëdhaj. Dhe në momentin që janë fluturim dheri ta kafsh edhe pse paishet, mundohme të kemi paishet ma moderne, po edhe ta nga njerës në dimojnë. Mund me shku edhe huq. Edhe kur gjesht? Po, edhe kur qa kur kujt. E të regom... Po, ajë durimi do thonë ajo e mësën. Po. E teknologjia? Apo të ndimon shumë? Në aspekt të tash asma... Për fotografit mirë, për fotografin qeni mirë, nuk mjafton teknologjia. Do më thonë, do të me qenë mas pari me pas synin, me pas... me dit me kap momentin, pas taj vjen teknika. Teknika sigurisht të ndimon shumë, të kualiteti. Pas taj të... Pas taj është editimi, do në tonë, përpunimi fotografisë. Në i bëjmë një format që e rapë quëtë, se që është i... Ta jemë mundësinë, pas taj me ndërhyme përpunohë. Edhe kur vjemë, do në tonë, nëse ditje një ditë që delë me fotografu, banë 1.000-2.000 shkrepje, edhe ato këtheshtë, pas taj me i përpunohë, nuk është edhe pak që anë, po. A keni diken që në farforme pak edhe ju jetë një shtytje në aspektin për me përzjedhë fotografinë e durë, se të kjo shkrepje për shamu të cila do kjo foto, sigurisht ka pas shumë fotografi. Po. Edhe dhe sa keni orë të kjo... Normal, na konsultohme ose me njëni tjetërin ose
kërkojmë edhe mendime, se është edhe shumë njerëzore, është shumë po. Logjike, po zakonisht çdo njeni e ban individualisht për zgjedhjen, po. Përdorimin e programeve të ndryshme atë shumica për nesh, jo që kanë bo në i shkollim ose kështu, e kanë mësuese për vetësuve në vetio, do më thonë, se kur edhe unë... Po shkak nërvojës edhe normalisht po, është po, me u adaptu. Do më thonë, mirë po, ndërhyrje manipulimit fotografisë... Nuk bënë. Për mund personalisht nuk vjen shprejhe, nuk vjen shprejhe ndërhyrje në, ose nga cmim subjektit, do më thonë shpendit apo kafshës, ose në habitatin e ti, do më thonë, ku e ka folen ose ato, këto po. Gjona janë për mund nuk vinë shprehe. Pa, ose pra me bo një gjesë që me shti me vrapu, me fluturu, ose ato gjona nuk shkojnë, se nuk... Pa, edhe te manipulimi fotografisë, do sa më përdorja sot që është kjo inteligencë artificiale. Përdor programin që të ndimon me dritën, ndryshimin, do më thonë, kontrastin këta, po jo premien ku dio, po jo ndërhyrjen fotografi. Përdyshe keni pasë një takim me kryeministrin e Kosovës. E, kjo, do të thonë, mas jenë këthy këto, ka qenë edhe një dëshirë që na me bo, diçka, kanë kërkesa shumë fotograf. Do të thonë, kërkesa që janë legjitime dhe që ja mundësojnë. Se baj një punë shumë të madhe për ambientin, për njohen e shpesve apo habitateve tyne ku jetojnë, sa jetojnë, sa shpes kemi, sa... Të më thonë, është një punë vërtet shumë e madhe tyne. Edhe e bajnë një vullnetare pa kur shfar kompenzimi. Kishë qenë mirë disa kërkesa apo kushte me flëtsu. Na kemi ra rastësisht në kontakt me një festival që ka organizu Voga Bardha. Edhe atë ka qenë një deputet e Fitore Pacolle, pastaj ka vazhdu këtë edhe patëm takimin me kryeministrin, shpresojmë edhe besoj që do të na mundsohen edhe disa gjona që me na u plotsu, ku përfitojnë dy anë, përfitojnë edhe fotografë, përfitojnë edhe shoqënia, do të thonë, s'po tham shteti, po shoqënia, shkollat, institucionet që ajo ndërlidhje apo bashkëpunimi, do të thonë, jep gjithmonë. E takimi me kryeministrin, përgjigjet e tij, pyetjet, kërkesat tuaja, çfarë ishin? Unë isha bën diçka apo jo, ishin shumë konkrete. Domethënë erdhi kish pas gjitha idenë, të gjitha pikat që kishin parashtruar. Nuk erdhi, më thon. Ka lexuar para pra kështa? Po. Mirë shoh. Po, i kishin vërtet ka qenë informum. Më kalon shumë informum, edhe që ka kja shumë e mirë, pozitive, gjdo kush që ka qenë, ka marrë ko, gjdo kush për nesh, ka pas mundësi, thot diçka, okay. Të regon nga vetja, të ndoj kërkes, të më thonë, gjdo kush nga ne ka pas mundësi me, jo vetë me dalë në fotografi, se ndoshta ka qenë interpreton nga njerë, thot jo ka ndalë veç me, po. Me ndru, me i bo di fotografi edhe u kry, qash sa arrijet, se sigurisht të janë, pas të janë ona ligjore, na kemi kërku disa gjona që duhet edhe Ministrija Punëve Mbrojtshme, Ministrija Mjedisit, ato sa shkojnë për para, nuk e di, mirë po, a i ka marë si obligim, apo si menaj për cil, edhe mu vazhdu ki edhe takimi tjera me pas. Të pak të në keni marë një përgjigje. Po. Pa. Mirë, për shumë pas ka njëkë minutat, bisede kanëshme, unë ju falenderoj shumë që ishin në studio, edhe shpresoj që kemi më dëgju prapë për arsye të tutimeve tuaja, punëve tuaja, të cilat nga kemi qef me i promovu të publiku, edhe me po bota e egrë se qysh arsemi, mësuna me këshyrve të dokumentare të huja, në të kaluare. Ta dhe kjo ishke dëshira jonë që edhe na, edhe shumë fotografë që janë shqiptarë që jetajnë jashtë. Do të thonë diaspora, se kur flas për fotograf që kanë folë deri këtu, ka qenë gjithmonë fotograf nga këtë vizës shqiptare. Po. Se në vizakonisht edhe u thejmë bashkë. Nuk është ajë nga Shqipëria, është nga me... A është grupi mirë i organizu? Shumë i mirë, po edhe këtu ka se gjithë kohën edhe ato po. Fërkimet. Po, ndodhe, po. Është normale. Po, besoj që edhe këtu, po, e gjejmë atë mesin e që gjithë kush mbetet. Mosta qesmi e individin para kësaj tërbashkës. Kjo pjesë, kjo punë që bërë. Në anën tjetër ju falenderoj shumë që m'a dhënë mundësinë. Po, ishte knatësi. E bëjmë gjithmonë me qef kemi me tregu këtë farë pasion.
Do të kemi shumë të mira për ju, kështu që ju falenderojmë. Gjithashtu falenderoj. Ne kishim në studio Sevdai Sulejmani, fotograf, e kuptuar.